الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فلندرimet i takojnë Allah të madhruar, atë e falenderojmë, prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar më të drejtë përveç Allah, dhe dëshmojmë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguari i ti. Të ndëruar vëzër, çdo punë që e bëjmë mbetet brengë e jonja kryesore, apo e pranon Allahu i madhruar atë punë apo jo. Ndërsa Allahu na ka tregu se ai vetë është i mirë, edhe veç punët e mira i pranon. Inna Allahe tajibun la yaqbalu illa tajiba, kështu thot i dërguari sallallahu alaihi wasallam. Allahu është i mirë dhe e pranon vetëm të mira. Pastaj, prej këtë punëve të mira që ne i bojmë, me gjithate nuk jemi të garantumë dhe të sigurumë se Allahu do t'i pranoj ato prej neve, për derisa ajo mirësi e cila është e veprës, të mos dëpërtoj edhe në thellësinë e zemrave tona. Pra, derisa të mos bohemi edhe ne të mirë. Inna Allahe tajibun, la yaqbalu illa tajiba. Allahu është i mirë dhe e pranon vetëm të mirën, po njëkohësisht e pranon si rob për ta shpërblyer vetëm të mirën, robin e vetë të mirë. Dhe është shumë e rëndësishme për neve që derisa jemi faktikisht në dy ditët e fundit të Ramazanit, me gjithë ato veprime, me gjithë ato punë, me gjithë ato lodhje, me gjithë ato angazhim që e kemi bo, është shumë me rëndësi mos me mbetë duar tha. Dhe Allahu i madhruar në asë një mënyrë nuk dënë që na me mbetë pa u shpërbly. Por njeri është ai i cili e le vetën duar tha, ose njeri është ai i cili vetën e banë që të shpërblehet shumë. Allahu i madhruar në Kur'anin famadh ka thonë, innema je të kabbelu Allahu minel muttekin. Allahu pranon vetëm prej njerëzve të devotshëm. Që kjo devotshmëri na përcjell gjatë gjithë jetës sonë, na ka përcjell edhe në këtë muaj prej ditës të parë, për arsye se kur na e ka prezentu Zoti jonë fuqiplot agjerime, kur ka thonë kutiba alejkum us-siyam, u është bëj juve obligim agjerimi, e fjala obligim është fjalë e rëndë, edhe obligimi si obligim është i rëndë, për arsye se nuk i lenë njeriut alternativ me punu në bazë vullnetare, po punon edhe angazhot në bazë të obligueshmërisë edhe borzit. Edhe kjo e bën pak ma serioze punën. Mirë po, Allah i madhruar me njerë nga ka të regu se nuk është kjo veç për juve, ka pas njerëz edhe para juve që kanë agjeru, andaj mos u prengosni se deri sa ata ja kanë dalë, keni mi ja dalë edhe ju. Dhe na jemi dëshmitar, subhanallah, që nëse i analizojmë këto fjalë të Allahut fuqiplot, po njëkohësisht e analizojmë edhe gjendjen tonë. Nëse analizojmë posaçërisht këtë Ramazan të këtij viti që jemi tani, që realisht janë ditët më të gjata të vitit. Ramazani çarkullon gjatë gjithë vitit, ka 19 ditë për me ardhur në secilën stin të vitit.
Tek ne është interesant se vjen edhe dimnit kur është dita shumë e shkurt, po vjen edhe verës si kur tash që është dita shumë e gjatë. Edhe kam përshtypjen se çdo njonit prej neve, kur i ka shku mendja para Ramazanit ama, po vjen Ramazani në verë, në vapë, në temperaturat larta, një kohësisht në ditën më të gjatë dë vitet. Besoj që çdo njoni prej neve e ka përjetu një lloj frike. Në ashtë ta ukon shumë e zbe, po me gjitha te, edhe i besimtari maj sinqert, edhe maj devat shumë ka thonë, inshallah ja dalë. Nuk ukon bashkë 100% komat. Mirë po, kur kemi hynë Ramazan, që ka ka ndohë? Edhe tash që kemi ardhë në fund të Ramazanit, që ka po ndohë? Unanimisht, me kretë njerëzit që ka po flasim, është fjalla për ata që kanë agjeru dhe i kanë bojë zmetë Ramazanit. Është konkluz e unanime, e unifikume në mes njerëzve, se valla, Ramazan më të letë nuk kemi pas kur. A thu pse? Se Allahu i madhruar është ai cili e ka lehtësu. Për një mend e ka qu Ramazanin në ditën më të gjatë të vitit, po e vrejton deri para dy ditëve, sot një farë njëre mundu me i thonë është dita e tretë e vapës. Krejt ato 25 ditë tjera jenë konë të freskëta. Ose u konë freskinë mëtë, ose karashi, ose kështu me radhë, edhe për se cilin prej neve një gjojë t'il ka qenë shumë e lehtë. A thu pse, se Allahu kër e kërkon prej neve një gjojë, edhe e lehtëson atë. Dhe Allahu në asë një mënyrë, asë një gjojë nuk e kërkon prej neve për me na vështirësu neve, ose për me na rëndu neve, e kemi thonë edhe ma herët. Allahu donë në përmjetë agjerimit përvesh tjerash, donë që na me e pa vetën ku jemi, me e marrë vesh se asë njoni prej neve nuk e nje vetën e vetë sa duhet. Në Ramazan e marrim vesh, po mu ishna, pas kem fuqi, pas kem potencial, që ndoshta me më pas pyt dikush para Ramazanit, nuk kisha dit me dhonë përgjigje, nuk kisha koni vetëdishëm se e kam këtë fuqi. Ashtë kënaqësi shumë e madhe, kur njeri këtë potencial edhe këtë forcë edhe këtë rezistencë, e shfrytëzon për një qëllim i cili është shumë fisnik, për me e fitu kënaqësinë e Allahut fuqiplot. Po shtrohet pyetja, çysh fitohet kënaqësia e Allahut? Në atë ajetin e agjerimit, Allahu po thotë, la'allekum tettequn. U është bëj juve obligim agjerimi, në mënyrë që të boheni të devatëshën. E që ka ndodhë kur bohemi të devatëshën? Kur bohemi të devatëshën, të ndërru vlazen, krejt përfitimet e mundshme. Edhe ato që dim me i lypë, edhe ato që zdim me i lypë, ma dje edhe ato për cilat nuk kem imaginatë. Me i paramendu, krejt që ato përfitime në bin hise. Mbi të gjitha, në bin hise që Allahu i madhruar me e pranu agjerimin edhe me i pranu krejt veprat prej neve. Innema je te kabbelullahu minel muttekin. Zoti pranan, Allahu pranan vetëm prej të devatëshmive. Do më thonë, ne kemi vesh një gajle. Ajo gajle a jonë nuk do të me konë shumë. Apo na e pranon Allahu, apo na e pranon, edhe pse gjithë e lusim, o Zot pranoj, e? Po gajlja jonë do të me konë qëtë statusin e të devotshmit e kemi arrit, edhe apodim me eru. Nëse e kemi arrit, atër mos ja baj gajlën Ramazanit se me emër të Allahut e ki të pranum gjithëshysh, se Allahu ka garantu inë ma e te kabbelullahu min el muttekin. Allahu pranon prej të devotshmive. Ky ajet inë ma, vetëm prej të devotshmive. Do më thonë, nëse njeriu nuk e ka arrit devotshmërinë, ose nëse nuk e kultivon devotshmërinë, ose nëse nuk ka sinceritet, ose imanin nuk e ka çysh duhet, atëherë frika është shumë e madhe që atyre njerëzve mos më pranu veprat. Të mos flasim për njeriu i cili nuk ka iman fare, kur flitet, a e pranon Allahu veprën e filanit edhe pse s'është musliman, nuk e pranon. Kur them nuk e pranon, e kam për qëllim, nuk e pranon për mi adhon statusin e xhenetliut. Po në këtë dunja, Allahu kërkujt nuk ja humb mundin edhe nuk ja qën pashtë. Ajo që është me rëndësi për neve të ndërru vllazën, është që këtë devotshmëri, Allahu ka dashtë që na me e kultivu në shpirtin tonë prej fillimit, po një kosisht me arrit këtë statusin e devotshmit që realisht Allahu i madhruar me na i pranu, jo vetëm agjerimin, po me na pranu të gjitha veprat. I ka thonë Abdullah ibn Omeri, djalit vet, i ka thonë, merë birë qëto pare dhe qëja filanit në emën të sadakas. Ka shkua i djalit dhe u këthy, a i qove, thot po babe qove, Allah të pranoft, Allah të boft kabul. Thot me edhit o birë që Allah i madhruar një sejgjde ma bën kabul, nuk kish pas gjo ma të dashtun të unë se vdekja.
Kur gjithë kësha pas qef tash me mdojt, kësha pas qef me vdekë në vend. Pse? Për arsye se Allahu thot inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin, Allahu pranon veç prej të devotshmive, e të ma kish pranu veç një sejde. Unë e kësha ditë se jam i devotsha. E nëse jam i devotshëm, çka ndodh? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Shpejtoni edhe nxitoni te xheneti, te falja e Zotit tuaj edhe te xheneti, gjërsia e cilit të saqit edhe toka që është përgatit për të devotshmit. Do të thonë Allahu e pranon agjerimin edhe këtë veprave prej të devotshmive, edhe xhenetin e ka përgatit për të devotshmit, edhe të devotshmit janë njerëzit cilët Allahu i madhruar i don më së shumti edhe i begaton me të gjitha të mirat më tepër se çdo kënd tjetër. Ndërsa derisa jemi në këtë dunjë të nderuam vllazën, begatia më e madhe për secilin prej neve është vetë devotshmëria. Për arsye se kjo devotshmëri nuk është gjë tjetër veç se mënyrë e jetesës në përputhje me kënaqësinë e Allahut fuqiplot. Kjo devotshmëri nuk është gjë tjetër veç se mënyrë e jetesës në mënyrë njerëzore, se me jetu konform udhëzimit të Allahut fuqiplot, çather je 100% njeri. Nëse e lëshon rrugën e Allahut fuqiplot, atëherë ajo ai njerëzilloku edhe humanizmi paksohet për atë sa është devijimi. Na e shohim se çka është ngjendja e njeriu me bë kur lajthitet prej rrugës së Allahut fuqiplot. Edhe e dim e shohim edhe në përditshmëri, po e dim edhe prej historisë se njeriu ka mundësi me u bë më i egër se cila do bish, edhe më i dëmshëm se cila do kafsh, atëherë kur nuk është i devotshëm, atëherë kur nuk është në rrugën e Allahut fuqiplot. Zaten edhe ky ajeti inma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin, Allahu pranon vetëm prej të devotshmive, ka orë në një kontekst interesant. Allahu i madhruar fletë në Kur'an për dy bijtë e Ademit. Utlu alehim në bë ebnej Ademe bil haq. Citoja u tjo Muhammed njerëzve, lajmin për dy bijtë e Ademit. Ademi a.s. njeri ju i pari, ka pas dy djemë, ka pas ma shumë se dy djemë, gjithsesi prej cilve është zhvillu njerëzimi, po këta dy protagonistat e kësaj ngjarje, e kanë ofru ka një kurban Allahut fuqiplot. Edhe Allahu ja ka pranu njënit, ja ka refuzu tjetrit. Ai që i është refuzu, e ka kap hasedi, inati, gjelozia. E hasedi, mas shumë ti prodhon armiqësi edhe agresivitet. Edhe i ka thonë vllaut vetë, kom e të mytë. Qka kom fajone që ty Allahu s'ta pranaj? Allahu pranon vesh prej të devotshmive, qëtu ka orë kjo pjesë a jetë? Edhe ka ndodh epilogu është se ky hasedgjiu tani e ka vrar vllaun e devotshëm. E shohim ndërun vllazën se të padevotshmit din me u bë shumë agresiv. Edhe din me bë shumë agresion. Edhe të padevotshmit kryesisht u bojnë zullum të devotshmive. Njeriu i devotshëm kur nuk bën zullum. Njeriu i devotshëm kur nuk bën zullum. Nuk po flas për ata që thojnë na jemi të devotshëm, po flas për ata që janë të devotshëm. Nuk po flas për ata që thojnë na jemi musliman edhe në emër të Islamit po e bëjmë këto edhe këto edhe këto. Jo, po flas për ata që janë musliman. Ka dallim. Ka dallim me thonë janë edhe ka dallim me kon për një vend. Po flas për të devotshmit e vërtet kur s'bojnë zullum, kur s'bojnë keq, ata bojnë veç mirë. Për këtë arsye, ata janë as të dashur tek Allahu fuqiplot, saqë Allahu i madhruar veç prej tyne i pranon vepra, se Allahu vetë është i mirë. E njeriu do të më u bë shumë i mirë për me mri puna e tij, edhe për me mri fjala e tij, edhe për me mri angazhimi i tij, me qenë i pranum tek Allahu fuqiplot, që gjithsesi këto angazhime edhe këto punë Allahu nuk e bojnë mazot, që do të thotë se Allahu nuk ka nevojë për te. Për to mirë po, ne bëhemi më të mirë, edhe ne përmirësohemi, edhe ne shpërblehemi. Pra na kemi nevojë për to. Allahun e madhe los që ta kemi kultivu devotshmërin në zemrat tona dhe në shpirtat tonë gjatë këtyne ditve, edhe këtë ato punë që i kemi bo, kënë qenë sinqerta për hirtë Allahut, e Allahut të na i pranoj e të na i ruaj, të na i ruaj se vapin edhe shpërblimin e tyne, edhe atë të kësaj bote për atë botës tjetër, e them këtë që dëgjua dhe kërkoj fali për Allahut për vete dhe për ju andë edhe kërkoni fali se Allah është farës dhe mshiruas.
Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka tregu praktikisht se devotshmëria ka vendin në zemër. Ka thonë et taqwa ha huna. Devotshmëria është çeto. Zanafila e devotshmërisë, edhe baza për iman është në zemër. Nëse në zemër ka iman, ka sinqeritet, ka devotshmëri, atëherë ajo zemër prodhon lëvizje të gjymtyrve. Lëvizje të gjymtyrve me vepra të caktuara e ato vepra pastaj e dëshmojnë ekzistencën e asaj devotshmërie. Dhe çato vepra Allahu i madhruar i pranon që në mungesë devotshmërie Allahu nuk i pranon veprat. Në mungesë imani Allahu nuk i pranon veprat. Allahu i madhruar thotë: "Wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulih." Ska pas pengesë, flet Allahu i madhruar në surën e Teube për munafikat, hipokritët, që janë shtirë si musliman, e në realitet s'kam qenë. Thot nuk ka pas penges tjetër që Allahum ja u pranua aty në veprat edhe kontributet, përveç se ata nuk kishin iman në zemrat e tyne. Olaj e tu në salate illa wa hum, kari hun. Ata edhe në namaz kur vinë, nuk vinë me qef, po vinë vësa me u dokë për shka këtë rëthanave. Dhe më thonë, si të mungon imanin zemrë, vepra nuk pranohet. Si të është eksistent imani. Në formë vepra mundët me ubo me edhe me defekte, edhe me tmeta, fundja, kretë shka vjen prej Allahot është e përkryme, kretë shka boran prej neve është me mangësi se na jemi qashtot. Ama Allahu me gjithate e pranon dhe nuk ja humba Allahu i madhruar askujt, theme i amel mithkale dhe rretin, khajra i jara. Kush vepran qofte dhe sa një grim të mirësi ka me e pa ate. Dhe më thënë Allahu i madhruar nuk ja humba asë njane. Inshallah Zoti i madhruar në e mundësan që përfundimin e këtyne ditëve të ibadetit dhe të adhurimit me e ba ashtu siku se në ka udhëzu. Vali tukmilu le iddete, vali tukebbiru Allahe ala ma hedakum, vali allekum të shkurun, ti plotësoni ditët në numër, ta madhroni Allahun që ju ka udhëzu në mënyrë që të bëheni falëndëruas. Të ndëruar vëzër në fund të Ramazanit, ekziston edhe një ibadet të cilin e ka përshkru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që është sadakatul fitri, e që në transmitim ka arë se është tohretul lissa imine minë lëgwi wa rrefeth wa tohmetul lill mesakin. Sadakatul fitri është pastrim për agjeruesit prej ndo një fjalet pamatun eventualisht që mund të kenë thonë gjatë agjerimet. Prej ndo një vepre të pamatën, me e pastru, me e shpagu vetën, e ke njëllos agjerimin tënë me ndo një fjallë, me ndo një veprim, me ndo një kështu me radhë, ja ku është mundësia me sadakat el fitër, me e shpagu vetën. Po qka e bën këtë i badet hala ma interesant, është fakti se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po thotë ku shkon kjo i badet, nuk shkon në destinacion të panjoftën, po shkon to me të lill mesakin, ushqim për të varfënit. Do thonë, Allahu i madhruar, mos thëmë, këqyre qëfar zotë e është, po qyre sa zotë është, sa s'ka nevoj për kur gjo qka bojmë na, edhe ato qka na kemi nevoj për to, e jepim sadakatul fitrin për me u pastru, thot, jepja vlau tonë i cili ka nevoj, letë ushqehet aj. Nuk ka nevoj me bo sakrifica të pa kuptim ta. Krejt qka ka lypë Allahu fuqi plot, e ka kuptimin e vetë, edhe e ka refleksionin e vetë. Andaj, sadakatul fitri, tash në këto ditë e fundit i ipët, detyrimisht do të me udhon para se me u falë namazi i bajramit. Ekziston një debat shumë i gjon, a me edhon në pare, a me edhon në ushqim, e kështu me radhë, s'ka dyshim që ma e sakt, edhe ma e qëllume është me edhon në ushqim, po tu i pas parasysh rrethonat se tash ndoshta ushqimi dikujt mundës mos me i kry punë, e ma shumë mundën me i kry paret, unë personalisht konsideroj, se nuk prish punë me edhon edhe në pare, aja jep fukaras, aja jep bashkësisë islame për medrese, aja jep të afërmit që ka nevoj për to, aja është të zgjedhja e se cilit prej neve, po duhet me edhon për me ju afru Allahot fuqiplot edhe me një ibadet. Sikur se dihet, jipët sadakatul fitri për se cilin antar të familjes, pavarësisht a ka agjeru apo jo, edhe për fmi, edhe për pleq, edhe për të gjithë familjarët. Sot do të vazhdojmë prapë me postecin, inshallah, sikur se e kemi tradit, e inshallah Zoti i madhruar
Na pastron prej të këqijave, na dhuron sinqeritet në fjalë dhe në vepra, na bën të devotshëm e na i pranon gjithë ato që i kemi bërë për hir të Allahut fuqiplot. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahima wa 'ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahima wa 'ala ali Ibrahima innaka fil 'alamin Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa ansur man nasara الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم من أرادنا والإسلام والمسلمين بسوء فرد سوءه وكيده على نخره وأشغله بنفسه واجعل تدبيره وتدميره يا رب العالمين اللهم ردنا المسلمين جميعا إلى الإسلام ردا جميلا اللهم آت نفوسنا تقواها وزكاها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله